بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار تبرانيشم كجامي اللهم افرندريم për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta me të cilat ai vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Allahu ne falënderojmë që na ndihmon të kalojmë këto ditë që kanë mbetë në ibadetet e ditës dhe të natës. Dhe Allahun e lutim që këto adhurime tona që i kemi bënë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit na i regjistron në regjistrin e veprave të mira dhe të na gëzon me të ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavatet dhe selamet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, burin më të mirë ftyrën e tokës, imamin suprem të umetit musliman dhe liderit ton, të vetëm që e kemi borxh dhe detyrë ndjekjen e rrugës së tij. Sot në këtë takim dhe në këtë pushim të kësaj të këtij namazit të natës, dëshiroj që të përkujtoj vetveten edhe juve të nderuar vëllezër me një adhurim shumë të madh dhe të rëndësishëm. Sidomos në këtë fillim të përfundimit të këtij muaji të madh. Adhurim i cili e shoqëron besimtarin vazhdimisht në jetën e tij. Adhurim që nëpërmes këtij adhurimit besimtari e manifeston dobësinë e vet, e manifeston nevojën e tij të madhe dhe manifeston në anën tjetër rahmetin e madh të Allahut Dhulxhelal. Dhe dalin shesh emrat e Allahut Dhulxhelal të bukura dhe cilësitë e tij të plota. Ky adhurim është adhurimi pendimit, adhurimi keqardhjes për të kaluarën, adhurimi i vendosjes për një të ardhme më të mirë, adhurimi cili e shkakton ndryshimin kryesor në jetën e besimtarit. Dhe në këtë Ramazan, ku besimtari i shton adhurimet e veta, agjërimin e ditës, namazin me xhamat gjatë ditës, namazin e teravis me xhamat, namazin e natës, dhënjen e sadakatul fitrit, dhënjen e zekatit, dhënjen e sadakave të përgjithshme, vizitën e farefisit, leximin e Kur'anit, përmendjen e Allahut, bërjen e duave, kret kjo atmosferë ja ndihmon besimtarit që të përulet para Allahut, të paraqet mangësitë e tija dhe të kërkon për Allahut falje dhe t'ja premton Allahut një të ardhme më të mirë në raportet mes ti dhe krijuesit e vetë Allahut Dhulxhelal. Kjo derë është derë e madhe dhe është qelë, dhe kjo derë nuk mshelet deri sa të ketë jetë në këtë tokë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: Inna lillahi baban lil tawbati min qibli al mashriq la tughlaq hatta tatla'u shamsu min maghribiha. Allahu e ka qel një derë të madhe të pendimit, dhe kjo derë nuk mshelet derisa nuk del dielli nga perëndimi.
dhe dhe të këthen imitin ty o besimtar, dhe ty o i besimtare, pa marë parasysh çfarë gabimi dhe gjunahi ke bo, derën e pendimit e ki qelë. Është derë e madhe, dhe rinë qelë deri kur ndodhë kiameti. Andaj, edhe njëherë Allahu Dhul Gjelal ta freskon shpirtin, ta qetëson zemrën, dhe të rahaton kur t'jep me kuptu se pa marë parasysh çfarë gjunahi ke bo, pa marë parasysh sa je zhyt në gjunahe, pa marë parasysh sa je përllom me gjunahe, Allahu ta ka mundësu, ta ka ofru mundësin e pastrimit për tyre dhe ndryshimit kaluarës tane. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala u thot besimtarve, kul ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Thuaj o Muhammed besimtarve, atyre që e kanë tepruar me gjunahe, shumkushi prej neve, prej bijve dhe bijave tona po e teprojnë me gjunahe, por përsëri Allahu zvahup shpresën, zvamshel derën, por dhe qënë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam me ju thonë, thuaj robëve të mi që e kanë tepru me gjunahë, la të knatu mi rahmetillah, mos e humni shpresën në mëshirën në Allahot. Ki imit në rahmetin e madhë të Allahot u gjelat. Se? Se vetëm dorën e ti është falja e gjunahave dhe pranimi pendimit, inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an, sa Allahu krejt gjunahat i fal. Me pendim të gjitha gjunahat i fal. Pa pendim të gjitha gjunahat përveç shirkut mund t'i fal Allahu dhe gjelal. Ande Ramazani t'i fal gjunahat e kaluara. Namazi të ravis t'i fal gjunahat e kaluara. Namazi natën e katrit i fal gjunahat e kaluara. Ramazani dhe në Ramazan, namazi dhe në namaz, gjumaja dhe në gjumat i falin gjunahat e kalume. Kjo pa pendim, veç me pun të mira, a me pendim edhe shirkun dhe kufrin të fal, Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, drejtohet dhe thot, mëse up një shpresin rahmetin e Allahut. Se njerëzit kanë herë, kur zhyten në gjunahat e veta, sikur se ai që s'din me notu në liçej apo në deti, largohet prej bregut të liçenit apo të detit, dhe bëhet thellë e nuk din me notu, lëviz një herë, dy herë, dhe kur e shef se s'po ka, e hup i mytin. Allahu Dhul Gjelal për thot ty edhe qatë herë. Edhe qatë herë kur ti e ke pa se mos ka jetë për ty imani jatë, edhe që atëherë mëse humë shpresën në Allahun Dhul Gjelal. Se Allahu edhe në qëto momente të jep mundësin e pendimit dhe këthimit. Dhe për këtë shkak, njeriu, sidomos në Ramazan, duhet mi adhon një besë të re Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që pas këti Ramazanit, do të vazhdo një jetën e ti ma mirë se para këti Ramazanit. Do të pendohet nga e kaluara e ti, duke i plotësu ato kushtet e pendimit, keq ardhja për gjunahin që e ka bon, braktisja e menjëhersh me gjunahin që e ka bon, dhe vendimin në zemrën dhe mendjen e ti, që kur mo ati gjunahit mos me ju kthi. Në këtë form, besimtari bëhet penduas i vërtet, penduas i sinqert dhe e ndron jetën e ti. Por, këti njeriut të regon për nga meri sallallahu aleyhi wasallam se Allahu Dhul Gjelal inna allaha jepsutu jedahu bin lejli li jetube musi e nëhar u jepsutu jedahu bin nëhar li jetube musi e lejl. Allahu Dhul Gjelal, aj që i afrohet besimtarve në pikën, në pjesën e tretë të natës, në qiellin e partë të dunjas, për mja bo kabul duat, qaj Allah
e shtrinë dorën e ti gjatë natës me e pranu pendimin e ati që ka bo gjunahën gjatë ditës. Dhe ky Allah e shtrinë dorën e ti gjatë ditës me e pranu pendimin e ati që ka bo gjunahën gjatë natës. Shikoni, vazhdimisht e shofim se si Allahu në afrohet neve, jo na qëkojmë të aj, aj veç kur ta shef në zemrën ton dhe mendjen ton iniciativën, aj në afrohet neve. Afrohet në qilën e dunjas, ta shtrin dorën, dhe qka thot në adithin tjetër? Kush vjen të on duke ec, shkoj të aj duke vrapu. Do të vjen Allahu dhu gjelal ma shpejt e ti, se sa që të fishkon të aj. Pse? Pse donë ty. Pse donë me ta falë ty. Pse donë me të mëshiru ty. Ande edhe taj hadithi që zbret Allahu në qilën e dunjas, sot a ka kush shpendohet, që a pranoj pendimin ati. Andaj, me përfundimin e Ramazanit, na kam bet edhe pak shansë të bëjmë pendim të sinqert dhe të kthehemi të Allahu subhanahu wa ta'ala që na e pranon pendimin ton dhe të fitojmë rahmetin Allahu subhanahu wa ta'ala. Çfarë fitojmë na nëse pendohemi? Normalisht se na fitojmë shumë, po shikoni çka tregon Allahu dhul gjelal për vetën e vetë kur pendohet një besimtar. Ti kur baba, kur i pendohet djali nga e kaluar e vetë gzimi është derin kull, elhamla djali i ran një mla, elhamla djali u këthi në gjami, vajza elhamdulillah një tatë babës e nonsë gzimi ma. Mi po ma shumë se ti si babë, ma shumë se ti si vla, ma shumë se ti si hoqë, gëzohet Allahu dhu gjelal me pendimin e robit të vetë. Jo që ka nevoj për mu dhe për ty, jo që ka nevoj për neve Allahu dhu gjelal, por pse donë që na të jemi në rrugën e ti dhe të knaqemi në dunjo dhe të knaqemi kur dalim para ati. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, lëllahu afrahu bi tawbatil abdi, Allahu ma shumë i gëzohet pendimit të robit se sa njeriu, shikoni qëfar shembul një kasja, se sa njeriu që është duke hedhë shkretin, me vetje e ka devën e vetë, e ndeve e ka hajen dhe pijen, dhe duke hedhë shkretin, ju zgjidh devja pidore edhe iki. Edhe t'ki vrapon mas devës, deve e shpet, u hup, ki vetë në shkretin, as deve, as uj, as bukë. Vrapo, qënë djavë, qënë majtim, kodër, s'ka, hupin dhe vjen. U mërzit, pse? S'ka më jetë. Shkretin, s'ka ku shkon. Me hongër, s'ka, me pi, s'ka, me etë, shpejtësën, etë, më ka, në zetë i ma. U lodhë, i raskapitun, e gjetin një dru, unë shtetë në drunin, edhe për e prejtë vdekjen, tha, s'ka më. Tu e prejtë vdekjen, e zunë i gjumi, se u lodhë. Paramendo, kur i qeli syt i del gjumi, shka shef? E shef devën të krija e vetë. I ka orë devja që ti. Sa këzohet ki njeri? Shumë. E kishte vdekin e sigur, u rinjallë për sëri. S'kishte i mitë se jetë gjallë, i erdi devja me haje, me pijen në shpit, të ki të krija e këti. Sa këzohet ki njeri? Shumë, pa mas. Aqë ma shumë se ki, gëzohet Allahu dhu gjelal me pendimin e robit besimtar. Dhe dhe shiko, a i sfiton kur gjon për e kësaj. Tia që fiton mi pa Allahu gëzohet, pse? Se Allahu dënd përhapet të kënjëzit e mira dhe dënd të largohet për njëzve e këqi, e keqe. Dhe për këshkak Allahu inna Allah ju hibbu të wabin, Allahu i dënd ata që pendohen, parëndo, Allahu i donë ata që pendohen. Pse? Se pendimi është ajo që e man gjallë besimtarin në lidhin e ti me Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shak Allahu dhujat të regon në Kur'an
se ai që pendohet nga e kaluara i fshihet e kaluara. Siç thot Allahu në Kur'an, innal hasanat yudhibn sayyat, se të mirat i fshin të këqijat. Po jo vetë kaç, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, ai që pendohet nga gjunohi është sikur se ai që s'ka gjunah. Dhe bëhet zero. Po jo vetëm kaç, Allahu dhu gjelal në të regon në Kur'an se aj që pendohet sinqerisht, Allahu ja zavendëson të kaluar në ti me gjunaha dhe ja shëndron në sevape. Dhe të regon këtë në surën Furqan, ku dhët walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, dhe ata që nuk i luten askujt përveç Allahut, walladhina la yashhaduna az-zur, dhe ata që وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَا اللَّهِ إِلَهًا آخَرْ وَلَا يَكْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ, dhe ata që nuk e vrasin dikend pa të drejt, dhe ata që nuk bëjnë zina, ata kanë shpërblime të Allahu dhu gjelal. Pastaj ata që i bëjnë këto gjunahe kanë dënim të madh të Allahu subhanahu wa ta'ala, illa men tab, përveç ati që pendohet u amile salihan dhe bëjnë punë të mira, fa ulaike ju beddilu Allahu sejjeatim hasenat, wa kanë Allahu ghafuran rahima, atyve Allahu wazavendëson të këqijat e washëndron të mira. Gjunahin tanë që e bone gjë sot u pendove, Allahu ta shëndroj në punë të mirë, në sevap të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj pendimi, sidomos në këtë ditë e fundit Ramazanit, nga e kaluara është hapja e një fletës së re mes teje dhe Allahut dhul gjelal, është një premtim i ri që ti jep Allahut subhanahu wa taala për një jetë më të mirë me Allahun dhul gjelal, e cila cilë të mirë aty në dunjo dhe cilë të mirë aty në ahirat insha Allahu taala. Pendimi i sinqert dhe thot ndryshim i të rësishëm i jetës tonë dhe i bërjes një jetë më të mirë në lidhje me Allahun subhanahu wa taala, dhe çdo herë që besimtari pendohet sinqerisht, Allahu ja çel dyert e dynjas dhe të ahiretit, siç ka ndodhur me shumë sahabe të pejgamberit alayhis salam edhe shumë ulema. Tregimi i Ka'b ibn Malikut tregon se pendimi i sinqert Allahu ja ka dëshmuar Kur'an pendimin e tij. Tregimi i Fudail ibn Iyadit, që ka qenë cup dhe hajn dhe është pendu, është bo djetar dhe i devotshëm, edhe kështu kemi shumë shembuj të njerëzve që janë zhvit në gjunaha, për momenti kur ai e ka pa dzizën e rahmetit Allahut dhe ka pa nevojnë për pendim, është pendu sinqerisht, Allahu ja ka ndryshu jetën, ashtu si kur se ishte deri dje shembul për të keqen, sot u bo shembul për të mirën. Dhe thirë në rukët Allahut me atë që ja ka dhonë Allahut. Kemi shumë raste, kemi edhe jo musliman që janë bo musliman, janë pendu nga e kaluara, pastaj si ashtë mjaftu veç për veti, ka nisë me i thirë edhe tjerët në fej. Andaj pendimi do të ndryshim i të rësishëm jetës, beslidhje e re me Allahun dhe një fillim të ri të mbarë në Ramazan dhe pas Ramazanit insha Allahu tala. Allahun e lusim na inspiron pendim sinqert, na pranon pendimin ton të Allahu dhul gjelal, e insha Allahu tala na i lan gjunahet e kaluara, e fillojmë një jetë të mbarë të re me Allahun subhanahu wa taala. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sikur se përmendëm para disa ditëve, kemi disa djem aktivista që bëjnë paketat e kurbanit, e bajramit, falni që e ndajnë fukarave para bajramit, ata që dhe më thonë dëjnë me dhonë fitrët apo zeqatin, dhe më thonë lirish mund të drejtohen atyre aktivistave, si është jetishi apo kush është dhe më thonë dikush në zëvendësim të tjera, Allahu ish përbrift. Thank you.
30. Araf. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على الأرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله